Do të ndihen edhe në Shqipëri, astrologja e njohur bën parashikimin e fort. Na presin 3 vite të vështira, ja çfarë do të ndodhë deri në vitin 2023. Astrologja Kristianthi Kallojeri, që punon dhe jeton në Athinë, ka bërë një parashikim të fort si pasaj që është shkruar në yje. Në 3 vitet e arshme, bota do të njohë zhvillime të vështira me natyrë ekonomike. Tregjet financiare do njohin vështirësi dhe këto do të ndihen edhe në vende të vogla si Shqipëria. Po kështu do të ketë zhvillime politike të fuqishme. Dy eklipset, njëri në 5 qershor dhe tjetri në 21 qershor, gjithashtu do të cilin vështirësi. Pas vitit 2023, bota do të stabilizohet dhe do të vinë kohë të begata. Nuk do të ketë ndryshim të rendit botror, do të vazhdoj me sistemin kapitalist. Këshillat janë, bëni hapa të vegjël dhe të sigurt përpara. Vlerësoni ato për të cilat keni luftuar shumë, mbajeni fort, qëndroni me këmbë në tokë që trazirat mos ju gjejnë ajër. Thank you.